digitale të navigimit, sistemin GPS, kerave. Po. Që me ditë sa po ecin edhe ka po shkojnë. Pse po. E ke bën këto? Ka pas keq përdorime? Po, unë nuk du me thonë që ka pas keq përdorime, me gjithatë, se me thonë kështu në opinionën komunitet, ka egzistu kjo bindje, kjo perceptim. Edhe për me heqë këtë opinion e këtë perceptim të njerëzve lidhur me keqpërdorimin e automjeteve zyrtare, kemi vendosë pajiset pra GPS në përvetura, tash monitorohen nga autoparku, nga vendi ku administrohen veturat zyrtare, monitorohen 24 orë, pra për cilën se në cilin vendodhen, çfarë shpejtësie po vozisin edhe ku po vendosin këtë. Si ka ndiku kjo? Ka ndiku në ulljen e shpenzimeve? Kjo varet më ndaj për shambullun, udhëtoj tepër shumë, jam shumë aktiv. Tash bën 2 vite e gjysmë që për çdo ditë në orën 8 jam zyrë dhe sikur sot për shembull deri në orën 5 kam qenë në takim me bordin e drejtorëve. Në orën 5 takim të kryesisëve të vendosjes Gjiran, ku jam edhe kryetari i qendrës aty. Mande pas përfundimit aty vetëm në shtëpi edhe jam nis drejt për Prishtinë. Pra mua mbiet të udhëtoj tepër shumë. Edhe kjo ndikon mande edhe në rritjen e shpenzimeve sepse ka kryetar që nuk udhtojnë shumë, nuk janë shumë aktiv në zyrë edhe në punë. Pan njerëz që më tepër merren me si më thon me menaxhimin vetëm të politikave të mëdha, unë kam dëshirë që të jem prezant dhe të jam i njoftuar për gjitha punët që bën komun. Pra nuk mundem me qenë pa informuar intern informativ. Edhe kjo ama tash po thotë kështu, por në prizmin e opozitës keni thënë që shumë po shpenzojnë, shumë po udhëtojnë, si ja keni ditë hallin. Që është varet se ku udhëton ama. Është kjo shumë e rëndësishme. Për shembull ka njerëz që ti takoj për çdo ditë para zyrës kur ti në punë. Von është krijuar një lloj miqësie e momentit edhe rastit me qytetar. Para një viti, doli një lajmë se Gjilani ishte qyteti më mësë shumë të ikjet qytetarve drejt Evropës. Ju jeni kryetar aktualisht. Është një qatë mandatit tuaj. Të vjen keq? Sigurisht që po. Trendi ikjes së qytetarve nga Kosova... Ankesa kryesore është mungesa e punësimit. Po. Përgjithsisht, problemi kryesor i vendit tonë është ikja e atrive, sidomos kjo është problemi shqetësus. Përdallim prej fundit të 60-tave, fillimit të viteve 70, ku kryesisht nga Kosova kanë ikë fuqia punëtore, pra ajo forcë ose ajo kategori e shoqërisë tonë që nuk kanë pas shkollim me përgatitje ndoshta arsimore, e që kanë ikë për një jetë më të mirë për shkak se kanë mujt me gjetë veten këtu në profesion. Tash fatkesisht nga vendi unë ikin kryesisht ata që janë mjek, inxhinier, edhe janë më të zgjedhurit e më të mirë të vendit. Mirë po, nuk mendoj që është, si më thonë, momenti i fundit me cilin kemi më ballafaquar me këtë dukuri. Përgjithsisht në Evropë ka një trend lëvizjes madhe të popullsisë, për shembull mjek nga Gjermania shkojnë në Zvicër për shkak pagesa më të larta. Kroatë po ashtu lëvizin ndoshta për në Gjermani, ne lëvizim për Gjermani, është një trend ku mobiliteti është tepër i madh. Ajo që neve na dhëmbë na pengon sigurisht është që kjo ikje e madhe e popullsisë shoqërohet me rënjet numrit këtu, po në të njëjtën kohë me mungesë të njerëzve e të atyre që janë profesionistë mirë të zot. Ajo që ne po bëjmë tash është reagimi menjëhershëm jo vetëm për këtë dukuri me këtë rast, por përgjithsisht për shkak të shtyrjes politikave tona zhvillimore që i vlerësojmë të drejta të mira për tavën. I keni pas në total 109 premtime që janë publike. Tani